A ka patur student që sot janë pedagogë aty që nuk kanë qenë në nivelin më të lartë? Po, absolutisht po. Ka që janë pedagogë? Po, dhe unë jam habitur se si, që ti jesh profesor, nuk mjafton thjesht dhe vetëm të kesh një portofol diesh, që mund t'i edhe një die mbyllë në kasafort dhe nuk ka ushqen gjatë jetës. Profesori është një përmas tjetër. Profesori duhet të zgjoj pasionet, sepse institucioni arsimi nuk duhet thjesht një informues. Sepse sot informacioni merret nga shumë burime.